Globalizmi dhe Ortodoksia, studime të preokupimit ortodoks. Me autor, Anastas Janullatos, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor i Universitetit të Athinës, antar korespondent i Akademisë së Athinës. Ekumenizmin, ortodoksët e kanë gjak, i cili i pastrohet vazhdimisht me gjakun e Krishtit, shpëtimtarit të botës. Në vend të një globalizimi që i shndëron popujt dhe njerëzit në pelte, të vlefshëm për qëllimet ekonomike të një oligarkie anonime, bioma dhe vizioni ortodoks propozon dhe nafton në një përpjekje për një shoqëri të dashurisë. Rritëm në pjesën e 40 dhe të fundit të librit, Globalizmi dhe Ortodoksia. Në këtë libër, kryepiskopi Anastas, me dijet dhe autoritetin që japin formimi i tij solid theologjik e fetar, pjesëmarrja për 40 vjet në kongrese ndërkristiane e ndërfetare, udhëtimet kërkimore në të gjitha kontinentet, dëshmia ortodokse në praktik në shumë vende, si dhe përvoja e tij personale apostolike, ka trajtuar temat drejt një bashkësie mbarbotërore, ortodoksia dhe të drejtat e njeriut, kultura dhe ungjilli, dialogu me islamin, kuptimi theologjik i feve të tjera, dinamika e një ndryshimi të përgjithshëm dhe të vazhdueshëm, globalizimi dhe bioma fetare. Parathënien e librit Globalizmi dhe Ortodoksia, fortlumturia e tij Anastasi e nis me paragrafin: kohët e fundit flitet gjithnjë më shumë për globalizimin me ngarkesa të shumëllojshme semasiologjike, kryesisht ekonomike, por edhe kulturore. Shumë e perceptojnë si një përparim të dukshëm, të tjerë si një kërcënim të padiskutueshëm. Gjithsesi, pavarësisht nga euforia apo shqetësimi me të cilat përballohet kjo dukuri, globalizimi është një proces në zhvillim. Fakt është se zhvillimi në rritje i lidhjeve ekonomike, shkencore, politike dhe kulturore ndërmjet të gjithë popujve e ka kthyer planetin ton në një qytet të madh me shumë lagje të varfra. Pa kundërshtim, në kushtet e sotme, si arritjet, ashtu edhe problemet e kohës, janë bërë mbar njerëzore. Diferencimet sociale brenda vendeve, nevojat e fryra në mënyrë fiktive, tensionet fetare, terrorizmi, narkotikët, kriza ose shembja ekonomike, plaçkitja e mjedisit, shkaktojnë tronditje planetare. Ky zhvillim mbarbotror është bërë tashmë një problem kryesor shqetësues edhe për qarqet teologjike në botë. Ndër të tjera, në parathënien e librit, kryepiskopi Anastas cilëson: në traditën dhe mendimin ortodoks, çdo gjë lëviz në perspektivën botërore, nga krijimi i botës, me të cilin nis dhjata e vjetër, deri në vizionin e qiellit të ri dhe të tokës së re, me të cilin mbaron dhjata e re. Peripecia mbar njerëzore dhe shpëtimi mbar botëror mbeten tema bazë e shkrimit të shenjtë. Fakti që globalizmi është pjesë përbërëse bazë e ortodoksisë shpesh keq interpretohet nga rrethet të ndryshme theologjike dhe kishtare. Rendja pas problemeve lokale imediate zakonisht nxjerr jashtë vëmendjes interesimin për çështjet mbar njerëzore.
por globalizmi nuk e injoron dhe as e përjashton lokalen, e përfshin atë brenda vetes, e vendos në mënyrë të drejt brenda përmasave të ti reale. Në vend të pastënjes. Gjatë rrugës së njerëzimit, drejt një bashkësie mbarë botërore, dalin vazhdimisht probleme të reja dhe rindizen probleme të vjetra lidhur me respektimin e të drejtave të njeriut, zhvillimin dhe harmonizimin e kulturave të ndryshme. Faktor të rëndësishëm në këtë proces paraqiten prania dinamike e islamit, ndikimet indirekte të besimeve të tjera fetare, si dhe rivendosjet e ndryshme shoqërore që krijohen nga globalizimi. Detyrë e ortodoksëve është që duke marrë nga pasuria e traditës, e biomave dhe e parimeve të ortodoksisë, të marrin pjesë në përpjekjen ekumenike për kërkimin e zgjidhjeve të përshtatshme drejt një shoqërie mbarbotërore të dashurisë. 1. Kisha do të vazhdojë të shpallë misterin e Perëndisë triadik. Ekonomin hyjnore më Krishtin me anën e shpirtit të shenjtë. Të transformoj njeriu në pendim, të çdo epoke dhe vendi, ta lartësoj atë dhe ta bëj krijesë të re. Të formoj shoqërinë e solidaritetit, shoqërinë e personave të lirë në dashuri me njëri tjetrin. Ta drejtoj njeriu në një shtrirje shpëtimtare drejt pjesëmarrjes hyjnore, ti përgjigjet dëshirës së tij të pashuar hyjnizimit. Të gjitha punët e tjera sociale, kulturore, janë konsekuenca dhe sigurisht nuk mund të zvendësojnë ose të hedhin hije mbi karakterin e mistershëm dhe shpëtues të kishës ortodokse. Aktualiteti përhershëm i kishës mbetet në shekuj mundësia e saj për t'i dhuruar botës njerëz që në jetën e tyre personale përjetojnë misterin e lirisë dhe të dashurisë flijuese të Krishtit. Ortodoksia do të ofrojë përherë rilindjen shpirtërore dhe kuptim të ri jetës, duke e ndihmuar njeriu për të përballuar prishjen dhe vdekjen me frymën dhe fuqinë e ngjalljes. 2. Ndërgjegja e theksuar historike, që karakterizon mendimin theologjik dhe moralin e ortodoksisë, shpeshherë jep përshtypjen e gabuar se jemi një komunitet kishtar që merret në mënyrë statike me të kaluarën. Por Krishti është për të gjitha epokat dhe për të gjitha kulturat, po ai edhe dje, edhe sot, edhe në jetë jetëve, e transcendenton kohën. Rrjedhimisht, kisha e tij, e cila është trupi mistik i tij, nuk i takon vetëm një periudhe historike, as nuk përputhet me karakterin dhe strukturën e një epoke. Kisha ortodokse duhet të mbetet e hapur ndaj kërkimit të vazhdueshëm të njerëzimit në hapësirë dhe në kohë, duke vështruar përherë atë që është e që ka qenë e që do të vijë, të gjithë pushtetshmin, me frymëzimin e shpirtit të shenjtë që ripërtërin edhe kohën. Kur e mendoj ortodoksin në shekuj që vin, e ëndërroj të hapur ndaj zhvillimit, ndaj kushteve të reja të krijuara nga shkenca, arti, teknologjia, dhe ortodoksët të gatshëm për të kuptuar dhe për të përdorur kodet e komunikimit që do të krijohen. Vendi i ortodoksisë nuk është në një hapësirë jashtë historisë, por në qendrën e brumosjeve sociale në pararoj të progresit. Njëkohësisht, jemi të detyruar të theksojmë rreziqet që ekzistojnë në ndërhyrjet ekstreme të njeriut ndaj natyrës, të luftojmë me fjalë dhe me vepra, siç u theksua në mesazhin e primatëve të kishave ortodokse më 6 janar të vitit 2000, që të garantohet liria dhe unikaliteti i personit njerëzor dhe integriteti i krijimit të Perëndisë. 3.
arsye të ndryshme historike e kanë lidhur në veçantë ortodoksin me popujt të caktuar. Por nuk duhet harruar se siç ka theksuar apostoll Pavli në fjalën e tij mbajtur në Athinë, Perëndia ka bërë prej një gjaku çdo komb njerëzish që të kërkonin Perëndin. Asnjë komb nuk ka ekskluzivitetin ndaj dashurisë së tij. Identifikimi i kombit dhe kishës dëmton natyrën e një kishe të shenjtë, të përgjithshme dhe apostolike. Keq interpreton elementet bazë të besimit të krishterë. Përqafimi ortodoksisë nga një komb ose nga disa kombe nuk e justifikon për asnjë arsye pikpamjen se është pronë tyre ekskluzive. Respektimi dhe ruajtja e identitetit ton është një gjë natyrshme dhe e nevojshme, por kufizimi i Krishtit brenda kuadrit kombëtar mund të përfundojë indirekt në mohimin e tij. Kërkohet bashkëpunimi më i ngushtë i të gjitha kishave ortodokse autoqefale. Mbështetja thelbësore e ndërsjellët, por edhe kultivimi i ndërgjegjes ekumenike të ortodoksisë, të bashkuar me Krishtin brenda kishës së tij, e ka përcejm unin ton personal, ose nen ton kombëtare, për të takuar me mirëkuptim dhe dashuri të gjithë njerëzit dhe të gjithë popujt. Me vizionin konstant, një shoqëri mbar botërore dashurie. Veç kësaj, është e nevojshme që të mbetemi të hapur dhe konstruktiv ndaj dialogut me njerëz me bindje të tjera fetare ose qëndrime filozofike të ndryshme, duke e pohuar të vërtetën me dashuri. Morali ortodoks imponon një respekt të sinqert ndaj veçantisë dhe lirisë të tjetrit, pavarësisht se ç'beson ose nëse beson. Fanatizmi dhe ksenofobia, shndërrimi i mendimit kishtar në sajime ideologjike, nuk shkojnë së bashku me frymën e lirë të ortodoksisë. Kërkohet një mirëkuptim i kthjellët, përballim i qetë, kritik, konsekuencë dhe bashkëpunim me të gjithë njerëzit me vullnet të mirë për mbizotrimin e paqes dhe vëllazërimit të gjithë popujve. 4. Në shekujt që do të vinë, në jetën dhe veprën tonë, ne ortodoksët, të frymëzuar nga plotësia, të cilën e shpreh universaliteti i kishës sonë, si dhe nga përgjegjësia jonë ekumenike që mbart kjo plotësi, kemi për detyrë të marrim pjesë aktive në ngjarjet botërore. E gjithë kisha, trupi mistik i Krishtit, ftohet që të ofrojë në çdo kohë të tërë ungjillin e dashurisë me respekt të sinqert ndaj veçorive të çdo populli dhe kulture, ndaj lirisë dhe dinjitetit të çdo personi njerëzor, me dashuri pa hipokrizi për njeriun e tërë, për çdo shprehje të jetës njerëzore. Si konkluzion, mesazhi thelbësor i kishës ka të bëjë me çdo njeri dhe ka një rëndësi mbar botërore. Që t'i përgjigjet misionit të saj të madh, ortodoksia në ngjarjet botërore do të duhet ta ruaj të papërlyer karakterin e saj të mistershëm dhe shpëtues, të jetë e hapur ndaj kërkimeve të vazhdueshme të njerëzimit dhe ta jetoj me konsekuencë ndërgjegjen e saj të ngjalljes dhe përgjegjësinë ekumenike. Ndoqët pjesën e 40 dhe të fundit të librit, Globalizmi dhe Ortodoksia, studime të preokupimit ortodoks, me autor Anastas Janulatos, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor i Universitetit të Athinës, antar korrespondent i Akademisë së Athinës.